Qytetar të ndëruar, këtu jemi në qytetin e Epes, te familja Krasniqi, te motra jon Luljeta Krasniqi. Kemi armi ndimuar me pak ushqimore nga një vlla joni Irfan Zahiri, edhe një motra jonja me veshmbatje nga deçani Fetia Hajdari e ka gëzu këtë motrën tonë me 5 jetima. Na tash do të bisedojmë pika shkurta për hallat dhe detet e kësaj familjes. Përshëndetje motër. Motër e ndëruar, një vllai joni Irfan Zahiri ka gëzu me këto pak ushqimore. Edhe një motër e joni Fetia Hajdarit ka gëzu me veshmbatje. Vëllezër të ndëruar, kjo familje jeton me 5 jetima, peshen edhe vetë. Kjo shtëpi nuk është e vetja, kjo është në tronë stacionit trenit. Që shpesheni që të kushte? 5 jetima. 5 jetima, që më të taqë të. A menin do një ndimë sociale? E di që tash më konë të mërë tash më ka nëllë, tash më ka dhona pe ta jepin tash. Që sa ta ka nëllë sociale? Më ka nëllë ka herë. Po, burët ka vdekë. Vëllezër të ndëruar, këtë familje kanë transmitu edhe radio televizionet publike Kosovës, kështu që edhe ne kemi ardhur me vizitu me ndimin e vllait ton Irfan Zahirit dhe motrës ton Fetia Hajdarit me ndihmuar me pako ushqimore dhe me veshmbatje. Drejtoi donatorëve, çfarë kërkan? Për ushqim, për asi, kam nevojë po edhe për shtëpi. Të çekrit, kompikje tonë, s'kam më nevojë. Garna të tënë, të veshmatje të tënë, edhe një djale kam smut. Qka ka djale? Pe kurrizi të smut. Sa vjeqar është djale? 18-18 rata është. Rata? Vëzër të ndëruar për shenë edhe vetë, kjo dynja me halë me dete, la ilaha illallah, Muhammed Rasulullah, për shenë pamje të dhe vetë, në këtu pamje pjatë dragojmi edhe juve, që më ndimu këtyre 5 jetima. Kështu që për hirtë Allahot, për hirtë Zotit, i dalimi në ndim, edhe me pak ushqimore, edhe me veshëmbatje, edhe me barna, e pas ka dhe një djallë se murë, për hirtë Allahot, mos më dalimi, bashkojmi zbashku, mobilizojmi zbashku, Allahu e pagu familjen Zahiri, vlonë tonë, Irfan Zahirin, që është u i gëzu këtë popull, që është u i ushqy këtë popull, që është u i ushqy këta jetima familjes kamnore, Allahu e paguft këtë dynja dhe në botën e përhershme. Motër e ndëruar, na thash do shkojmë i ti marimi paku të shimore, Allahu e ndëruar vllahën ton, Adnan Zahirin. Wa laqad ja'alna fi s-samai burujan wa zayyanaha lin-nadirin wa hafidhnaha min kulli shaytanir rajim illa man që kjo më më është të krejt të më smi, kjo kjo nuk, kjo vishë për shtu për se në se ndë. Së të për të një. وَأَنبَتْنَا فِيهَا مِنْ كُلِّ شَيْءٍ مَوْزُونٍ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ وَمَنْ لَسْتُمْ لَهُ بِرَازِقِينَ وَإِنْ مِنْ شَيْءٍ إِلَّا عِنْدَنَا خَزَائِنُهُ وَمَا نُنَزِّلُهُ إِلَّا بِقَدَرٍ وَمَا نُنَزِّلُهُ إِلَّا بِقَدَرٍ مَعْلُومٍ وَأَرْسَلْنَا الرِّيَاحَ لَوَاقِحَ فَأَنْزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَسْقَيْنَاكُمُوهُ فَأَنْزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ